desire, you can become one of our bunch. Wings, if your hand is warm in mine, it'll give us greater power. With a feeling we'll be sure fire with that. Wings, with a smile you can enchant and lighten up our world. With a feeling we can take flight. Watch us. If you desire, you can become one of our bunch. With a magic ray, the sky is all blazing. An adventure is certain to start in the stars. When I'm cloudborn, I fly through time and space. I color my existence with my imagination. With my flight in heaven. Wings, if your hand is warm in mine, it'll give us greater power. With a feeling we'll be sure fire with that. Wings, with a new kids on the block, with each other's dearest friends. With a feeling we can take flight. Watch us. Wings, you magical wings, and you run through the stars. A powerful light ray under the sign of the wings. Griffin dhe Faragonda kanë bashkuar fuqit për ta kthyer magjinë në normalitet. Bloom dhe Sky janë bllokuar në pyll. Së situata e përsosur për një takim romantik. Dy fëmijët ndahen. Sky shkon në magji, ndërsa Bloomi në rokaluçe duke ndjekur zërin e Daphnes. Alfeja është dëmtuar shumë. Triksat po bëhen gjithnjëherë më agresive. Më ka marrë malli për Bloomin. Si do të përfundoj gjithçka? Shpresoj që ajo dhe Sky të jenë mirë. Flora, s'do të heqësh dorë nga Mirta apo jo? Daphne, mos po ndëroj? Jo, Bloom, s'po ndëron. Eja me mua, motër. Si ke humbur fuqitë e tua, Bloom. Shiko atje. Kjo është shtëpia e prindërve të mi. Duhet të them e prindërve adoptues. Po, u rrite në tokë nga dy njerëz të dashur dhe mirëkuptues, që të deshën aq shumë sa të lanë kur erdhi koha. Dhe unë i zhgënjeva ata. Tamam ashtu si dhe Alfean. Prisha parashikimet e të gjithëve. Nuk i përkas asnjë vendi. Bloom, je ende ajo që ishe. E kaluara jote do të përkas për gjithmonë. Ashtu si fuqitë e tua. Askush s'mund t'i marrë. Po çfarë më ndodhi atëherë? Diçka që na ndodh të gjithëve. Dyshove, u friksove. Fillove të besoje se mund të të marrin atë që do më shumë. Por e vërteta është se në univers s'mund të ta vjedh askush të kaluarën, ëndrat apo fuqitë magjike.
Shtrigat si zotërojnë. Janë të tuat për gjithmonë, Blum. Për të rifituar fuqitë e tua, duhet të shikosh thellë brenda vetes. Daphne? Daphne! Daphne! Duhet të ketë një mënyrë për ta prishur këtë magji. Nga ta dija se magjia e Trixave ishte më e fortë se dëshira ime për të të ndihmuar. Nuk është se dua të ndryshoj temë krejt papritur, por poshtë dritare son gjendet një djalë shumë i pashëm dhe thot se do të të takoj ty, Muza. Mos u bëj qesharake. Po mendoj të dalë për një shëtitje. Hej, Riven! Mendoj se është duke zbritur. Kush është? Oh, po ti e di se kush, mos bëj si i pafajshëm. Përshëndetje, Riven. Tu ngjatjeta Muza, po kërkoj atimin. Mendoja se ishte këtu vërdall, por po vazhdoj të kërkoj. Mirupafshim. Përshëndetje! A ka njëri këtu? A më dëgjon njëri? Çfarë kanë bërë kështu? Eja pra, nuk kam frikë nga ty.
kriksat më mirë se ne, Mirta. Ç'mendon se do të bëjnë tani? Unë di, po aj sa di dhe ti. Si kam parë kur të urejnë kaq shumë dhe kaq fuqishëm. Unë them se një mask fytyre dhe një manikyr do t'i relaksonte. Po pse duhet të tallesh gjithmonë ti, Stella? Çfarë do që të bëj? Kur bëhem serioze mendoj për Blumin dhe luaj mendsh. E shikoni? Edhe Kiko si mungon. Jam e sigurt se Blumi dhe Sky janë mirë. Ndoshta kanë pasur të lashe gjatë kthimit për në Alfea, por kam një parandini se do t'i shikojmë shumë shpejt. Fëmijët po fillojnë të tregojnë efektet e lodhjes nga betejë. Janë drejtuar në Alfea. Gjithë dimensioni magjik është në rrezik. Duhet të lajmërojmë Alfean për ardhjen e tyre. Atëherë le të ikim. Gjithë kjo pritje duke ndëjtur duar kryq, po më çmend. Ne duhet të jemi të qetë. Më shumë se kur. Radha ime. Avash, po më sose durimi. Por jo aj sa të ngatrohesh. Një lojë tjetër? Ke shumë të drejtë. Pritja është më e vështirë për t'u duruar. Ndoshta ata fshihen diku. Mendon se Sky është mirë? Patjetër që po. Po pret momentin e duhur për të kthyer në Alfea. Timi ka të drejtë. Triksat kanë në kontroll magjin. Duhet të ketë kujdes. E di, por sidoqoftë. Ndoshta ata janë futur në pyll dhe po rrinë fshehur derisa e gjithë kjo të marrë fund. Ndonjë lajm Dima? Asgjë akoma, Muza. Gjithçka ka ndalur. Duket sikur të gjithë po presin të ndodhe keqja. Ky qielli i errët më nervozon. Kemi ditë pa e parë dritën e diellit. Lajme nga Piuizi! Nimfat po sjellin lajme! Mirë se erdhët në Alfea. Që solli këtu? Është shkolla e reve. Ushtria po vjen nga pylli i errësirës. Janë drejtuar këtu. Është ushtria më e fuqishme që kemi parë ndonjëherë. Arsi, Darsi dhe Stormi janë në krye të tyre. Shkoni të shlodheni brenda. Dëgjoni të gjithë. Le të bëhemi gati. Zini pozicionet. Nesër na kapi në befasi.
Refuzoj të dorëzohem. Nuk kam për të dorëzuar kur. Po kjo çfarë është? Blum! Sky, a je mirë? Po, mos të kisha ardhur ti, do të kisha marrë fund. Nuk të besoj fare. Kur në jetën time nuk kam qenë kaq i lumtur që kam një shoqe zan. Do të thuash se një zan me fuqi magjike mund të grushtoj mirë nëse është e nevojshme? Pikërisht kjo është ajo që po mendoja. Pra i rifitove sërish fuqit? Unë takova Dafnen. Ajo më foli dhe më tregoi rrugën e duhur që duhet të ndjek. Tani më thuaj çfarë ka ndodhur këtu? I gjithë dimensioni magjik është kthyer në prenë çmendurisë së triksave. Kudo ka vetëm shkatërim dhe rënoja. Po në Alfea çfarë ka ndodhur? Nuk e di, Blum. Stella, vajzat ku janë ato? Që të sovë, Blum. Jam i sigurt se Alfea është e mbrojtur. Duhet të ikim. T'ja di se çfarë mendon Stormi. Unë çtu dua t'i bëj gjërat. Qyteti i magjisë duhet të shikojë fuqinë e ushtrisë tonë. Po nuk mendon se në këtë mënyrë Alfea do të përfitojë nga ne? Motra, dobësia jone vetme është frika juaj qesharake. Fuqia e dragoit është në duar tonë. Nga çfarë keni frikë? Çfarë do të bëjmë tashmë? Nuk do të jetë dhe aq e lehtë, Faragonda. E di, por s'kemi zgjidhje tjetër. Faragonda, Nuk ke pse ndihesh përgjegjëse e ti, Griffin. Betejë që na pret, s'është shqetësimi im i vetëm. Po mendon për Blumin dhe Skyn? Do doja ta dija ç'ka ndodhur me ta. S'di në duhet të ta them këtë, por kur më parë në historinë e kësaj mbretërie s'ka ndodhur që një zan të ketë humbur fuqinë e saj për hir të ndokujt. Ç'do të thuash? Nëse kjo është ajo që ka ndodhur Blumit, atëherë shpresoj për të mirën e të gjithëve që të mos humbas veten. Fuqitë e saj janë të jashtëzakonshme. Kur s'kam parë diçka të tillë, s'mund t'ju humbas. Nuk shkove shumë larg. Djali mbar, nuk humbe shumë. Janë këtu tashmë, unë i ndjej ata. Në episodin e ardhshëm, ka ardhur koha për betejën e fundit. Fuqia e triksave do të luftohet brenda mureve të Alfeas, por ushtria e errësirës është gati për betejën e fundit. Gjithë krijesat e dimensionit magjik do të bashkohen në një aleancë të jashtëzakonshme. Ato të arrijnë zanat, shtrikat dhe specialistët
të mposhtin superfuqinë e Trixave, çdo t'i ndodh Bloomit dhe Skyt. We're